Dashur miq, nga kryeqendra e Marokut Rabat fondaj sot me ju një lajm shumë të mirë. Komiteti ndërqeveritar për mbrojtjen e trashëgiminë kulturore jo materiale sapo miratoi në formë unanime shpalljen e xhubletës dhe dijebërjes së saj si pjesë të listës së trashëgiminë kulturore jo materiale në mbrojtjen e UNESCO-s. Një thesar që në mbrullin e kohës po rrezikonte dita ditës të humbiste, por ne nuk duhet të lejojmë që xhubleta të mbetet thjesht një relikje së shkuarës. Dhe me përfshirje në këtë listë, ajo do të ketë të gjithë mbështetjen, jo vetëm të institucioneve tona, por tashmë edhe të atyre ndërkombëtare, që do ta trajtojnë xhubletën si pasuri të gjithë njerëzimit. Për të ardhur në këtë ditë sot, ne janë dashur vite të tëra pune dhe gjej rastin të falenderoj çdo specialist, çdo bashkëpunëtor, çdo bartës e dijebërjes së xhubletës që të pakursyer na kanë ndihmuar që jo vetëm të plotësojmë një dosje aplikimi, por t'i tregojmë mbar botës një copës shqiptarie. Për ne shqiptarët, xhubleta nuk është thjesht një kostum, nuk është thjesht një veshje, është një mënyrë jetese, një petkë që i shoqëron gratë e malësisë nga lindja deri në vdekje, shoqëron çdo gëzim dhe hidhërim. Nga thellësia e kohës vjen traku i vegjës, dallga e xhubletave që sinkronizohet me goditjen e këmbanës gjatë udhës kur gratë shkonin të kremteve në kishë. Kjo veshje madhështore, 4000 vjeçare, mbushur plot e përplot me simbole jete, sot po tejkalon dhe kufijtë shqiptar. Ajo nuk është thjesht vetëm një dosje, është një zemër pulsuese për të cilën duhet të kujdesemi të gjithë që ta mbajmë gjallë, duke përcjellë mjeshtrinë e krijimit nga brezi në brez. Të jetë ky sot me një augur i mirë edhe për të gjitha dosjet e tjera që po çojmë në UNESCO, por sot është dita e xhubletës, ndaj le të festojmë të gjithë së bashku xhubletën e gjithë njerëzimit.